Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Ja ku takojmë si çdo ditë edhe në këtë ditë të hënë për të nisur javën me shumë energji dhe me tema të bukura. Ju e dini që nuk mungon asnjëherë energjia që ne përgatisim çdo ditë për sa i përket temave që kanë të bëjnë me të rinjt, çfarë ata pëlqejnë më së shumti dhe nga ana tjetër, çfarë i bën ata kurioz, çfarë ndoshta i mërzit, problematika, çështje të ndryshme pafund. Në këtë ditë të parë të javës, duke uruar që të keni kaluar një fundjavë sa më të bukur dhe e di që ndoshta nuk e keni me shumë të rezi për të nisur javën, po ja që erdhi dhe teksa ka ardhur tashmë edhe dita e hënë, e rëndësishme është të jeni pozitiv, ashtu si kundër ne në Next mundohemi çdo ditë. Në këtë pjesë të parë të emisionit do të flasim për gjëra të bukura që kanë të bëjnë me tendencat e sezonit, si të vishemi dhe cilat janë gjërat më të bukura që janë in në këto ditë. Pra mund të themi se zyrtarisht jemi në verë dhe urojmë që në këtë javë të ndryshojë edhe koha, ne të mos jemi më me atë shiun që ka mbizotruar Tiranën, për të pak për krye qytetin se dihet që vendet bregdetare kanë qenë më okay. Dhe duke qenë se vera është këtu, zyrtarisht duke uruar që të mos ketë më mot të keq, do të flasim për tendencat e sezonit. Sigurisht që do të kemi ndoshta nga java, po bëj pak spoiler, të ftuar special që mund të flasin sa i përket temave më specifike, ashtu si kundër është edhe nëpërmjet influencës që ne ftojmë gjithmonë në emision, por në këtë pjesë të dytë në fakt të emisionit kemi një të ftuar tjetër special, por që nuk ka të bëjë me këtë temë që po flasim deri më tani, por është një i cili ka shumë për të treguar sa i përket eksperiencave të tij në gjimnaz. Mirë, kam thënë shumë, kështu që më mirë le të flasim në këtë pjesë të parë, në këtë rubrikë për tendencat e verës. Të gjithë e dim që ka pafund dhe në çdo moment moda ndryshon. Është risim vete, ka gjithmonë informacione pafund që mund të transmetosh dhe patjetër edhe këshilla të vlefshme për publikun e Next që është kurioz si dëgjoj. Shfaqjet e modës pranverver 2023 lan pas pjesën e pranverës ishin një përrall e dy gjysmave të ku të cilat detajet e shkëlqyera jepnin atmosferë nga mëngjesi deri në darkë dhe lulet lulëzonin në përfustane, ndërsa e zeza e hishme u rikthye si nuanca e preferuar e modës. Marka më e zhurmshme e sezonit ishte Bottega Veneta, dëshmojse eleganca e shpinës së zbuluar është kulmi i luksit. Një nga detajet që me sa duket nuk do të mungoj në këtë verë ka të bëj pikërisht me çfarë sapo thash, një tendencë për të pasur të gjithë shpinën të zbuluar, për vajzat të cilat guxojnë por nga ana tjetër duan edhe të bien në sy, padyshim që ky do të ishte sugjerimi më i mirë që mund të bëni sipas tendencave më të fundit të sapo lançuara. Gjithmonë do të tregoj hijeshi dhe elegancë teksa shpina juaj do të duket e zbuluar, por nga ana tjetër përpara padyshim që preferohet të mos jeni shumë ekstravagante. Kjo është pika e parë për të sugjeruar sa i përket sezonit të verës dhe tendencave për të kaluar kështu tek e dyta, e cila ndoshta do t'ju surprizoj, më thënë se nuk do ju surprizoj as pak, por ka të bëjë me xixat. Sërish do të kemi xixa edhe për gjatë kësaj vere. Pati një periudhë në fakt kur le të themi se ishin zhdukur sadopak, por le të themi që vitet e fundit vazhdon të jetë in fustanet me xixa apo edhe në make-up përdorimi i xixave. Do thoni është verë, po pse të guxojm kaq shumë, por kur stilistët e modës e thon këtë, kush jemi ne për t'i kundërshtuar ata? Grupet e minash, xixa dhe kristale shkëlqejnë në pasarelat e verës së 2023, duke kujtuar netet të gjata të verës që kërcenin në një qell të ndriçuar nga yjet. Një fustan të shndritshëm roz me një përzierje përfundimtare të sofistikimit dhe indiferencës do të jetë zgjedhja më e mirë që mund të bëni. Shtesa e pranuar mund të ketë edhe pak lino, një pamje juaj që do të merrni parasysh përsëritjen shkëlqyese të fustaneve klasik të këmishave, ose të merrni funde të argjenta dhe thjesht të shtoni një jelek të holl me sandale me rripa. Është momenti të ndalemi tek Hawaiian Tropic, mbrojtje 100% nga dielli për lëkurën tuaj. Të gjithë e dim që në verë ekspozohemi jashtë masë shumë në diell dhe kjo nuk do të ishte e dobishme për lëkurën tonë, por me Hawaiian Tropic, me këtë përdorim të këtij produkti, i cili nuk përmban as mas vajore që do ta bëjë atë lëkurën të mos ndihet okay, një hidratim prej 12 orësh të lëkurës tonë për ta bërë atë të shëndritshme. Dhe nëse po mendoni që teksa do të jeni në ujë, unë ju kam thënë çdo ditë nuk duhet e qani këtë hall në thonjza me veten tuaj sepse do të keni një rezistencë ndaj ujit me aplikimin e Hawaiian Tropic për jo pak por 80 minuta. Dhe 80 minuta në ujë, imagjinojeni pak sa fantastike do të jetë me vetëm Hawaiian Tropic, me një zgjedhje të jashtëzakonshme për lëkurën tonë.
Pika radhës ka të bëjë me ngjyrën e zezë tipike dhe klasike që nuk zhduket asnjëherë nga moda. Gjanë e çuditshme, por është e vërtet që kjo ngjyrë do tjetë një zgjedhje juaja e pak dyshuar nga ana ime, sepse ka një fakt të rëndësishëm sa i përket ngjyrës së zezë. Teksa ne e themi gjithmonë me batutë që gjithmonë black sepse kur nuk del nga moda, me sa duket këtë sezon të verës, ka arsye plus sepse duhet ta veshim të zezën që unë do t'ju a them më një herë. Ngjyra e preferuar në botën e modës, e zeza nga kokot të këmbët ngrihet në plan të parë për sezonin e verës së 2023. Do t'jetë e guximshme, por pse jo? Për të kaluar kështu në këtë pikë të radhës e cila ka të bëjë me të dukurit i pasur, një luks por jo të zakonshëm. Si mund ta kuptojmë këtë pjesë, por jo vetëm anë të demonstrimit të fotove që ne transmetojmë, por nga ana tjetër edhe për të kuptuar se ndonjëherë të vishesh bukur dhe me një far stili të dedikuar mund t'ju bëjë të dukeni në një luks të jashtëzakonshëm që ndoshta nuk jemi, po si tha Rihanna, girl, fake it until you make it. Pika jonë e radhës ka të bëjë me motivin e luleve apo detajin e tyre. Do të ishte e çuditshme nëse në verë nuk do të kishim ngjyra pafund, nëse nuk do të kishim lule, nëse nuk do të kishim gjallëri në veshjet tona. Ndryshe është në dimër ku e bardha e zeza apo ngjyrat nude tipike një kolor mund të jenë të zakonshme, por në verë ne do të guxojmë pafund, qoftë edhe në plazh, qoftë edhe në përditshmërinë tonë. Edhe në këtë sezon të vitit 2023, lulet do të jenë të pranishme në outfitet tuaja. Lulet për pranverë mund të mos jenë të reja, por për verë do të jenë sërish njësoj. Do të përzgjidhni disa printime me lulëzim të plotë në përfustane dhe të gjata deri në dysheme apo kostume klasike, të cilat mbajnë tendencat e motiveve të luleve. Fundet roz apo ndryshime lozonjare të luleve të bukura me zbukurime romantike trëndafili. Pika e radhës ka të bëjë me stilin e viteve 90, i cili në 2023-shin në këtë verë do të jetë i pranishëm. Sipas fotove që ne demonstrojmë, mund të kuptoni edhe ndoshta të keni një ide më të qartë se si të kombinoheni aty vet nga shtëpia me mundësitë që mund të kemi ne për të realizuar stil të viteve 90. Mund të jetë paksa një zgjedhje e guximshme për të gjithë gocat që ndoshta, le të themi, kanë atë dëshirën për qenë gjithmonë më ndryshe dhe më unike, se për dikë i cili nuk guxon shumë në veshjet e tij, ndoshta nuk do të ishte shumë e sugjerueshme që përgjatë verës së vitit 2023 të ketë tendenca të viteve 90. Dukuruar që të kemi dhënë sa të pak ide dhe informacione të bukura sa i përket tendencave të verës 2023, unë do t'ju lë takim në pjesën tonë të dytë të emisionit me të ftuarin ton special. Ju e dini tashmë, mos u largoni nga ekrani.